Lira, mirë më njëse, mirë se i në studio, këna që si, arë që të kemi. Shumë falimin derit, Gondja, falimin derit që me dhe po më me ka që mirë gjithë doharë. Po më vjenë kja që së përmu në menajtë dhe më tefën me pikofe, por si do që të jetë, po prëvojmë këtu në studio në emisioni gjatë kohë sa jemi me sildi që ka të këndshme edhe për shikusit, kur botë fjallë për andrat të në gjithë dojrë jam shumë kërështare. Se me i dëshifru, edhe mundohë me këshyrë qka po do më më që kjo ndër, a mundet më bodi qka e tilë realitet se me dojlë e kondër ta. Dhe besoj që ka mungu shumë një studim i tilë dhe është i do shumë e ka mbush atë boshlokën që e kemi pas po dhe në këto detë më i me qujtë. Atër, në qovë se më lejon, për ndërlidhna uh, fix me atë që e the pakës më parë që andrat e tua të intrigojnë shumë, sepse Në fakt, ky element i këshëris e gëzistën të këj gjithë njërzimi edhe është shtrirë uh, në gjithë historinë e njërzimit edhe të njerëzve. Njerëzve Njërzve gjithë mund uh, kanë qenë të interesuar për andrat e tyre, sepse i kanë cilësuar ato ose si vizione dhe më vonë atë historisë, sidomos pas shekullet 19. të dhe vjetë edhe një zatë, si kur vegë zamet të cilat mund të zbulojmë aspekt lidhja me vetën. Edhe uh, kësisoj, ndoshta mund të ndërlidhemi me faktin se interpretimi andrave dhe andrat kanë qenë një pjesë e rëndësishme, do të thëja, e kulturës, e dokeve dhe zakoneve shqiptare, mirë po përshka këtë një dromë cë droje që ka egzistuar në lidhje me interpretimin e tyre, ato në mënyrë të qëdëshme nuk janë përfshirë endë në studime antropologike. Mm. I kemi dy, dy ose tri studime shumë të vogla të cilat shkara zi trajtojnë andrat, ose më mirë të themi i rënditin disa prej simboleve, mirë po një studim antropologik në lidhje me to nuk ka egzistuar dheri më tash, mm. edhe për këtë arsye, unë edhe bashkautoria e këti libri Bieshka Guri e kemi poartë arsyshme edhe një, një ide shumë të mirë që të dalim në tërën, të zhvillojmë etnografie dhe të shohem në qoftë se këj model tradicional atë që na kanë interpretuar gjyshët tona, gjyshët tona enda existon në kujtesën kolektive kosovare. A existon po, egzistante edhe egzistante për, për një konsensus i si gjerë në lidhja me interpretimin e këtyre simboleve. Për shka edhe njëve në ka artë si një befasti shumë e këndshme edhe e kemi kuptu me njëherë që egziston potenciali për studim. Mm -hmm. Mirë dhe vetë këto fjoj që i tha tani, tërgonë se ka një rëndësi shumë të mua në antrofologjinë kosovare, ky liber, ose uh, kulti, katalogu i o andrave. Po, unë un Po shpresoj ashtu, <laughs> sepse është shumë letë me thonë, po ka shumë rëndësit. Sepse po. edhe të tjere duke u bazu nga të tjere që kam uh, qenë pjesë e promovimit të uh, këti libri, kam thonë fjallë të tila që është shumë i dëmuzdëshëm dhe po ashtu e kam bush një bosh që ka egzistuar të një në këto ditë. Po, po besoj që një prej rëndësive të libret nuk është vetëm pjesa a parë që vjenë më shumë se si një studim i teorive rive antropologike, etnografike, psikoanalitike, do thënë është një doracak, një hyrje shumë e fjesht në lidhje me interpretimin o andrave, por rëndësia që ndronë pikrisht e dokumentimi i simboleve, ndoarja tyre në kategori dhe fjesht vënja në, në letër e këti modeli tradicional të interpretimit që të gjithë e dëgjojmë her pasere, por askush nuk mundet me, me e gjetë një libe në cilin e shletan edhe kuptan më rënjësisht. Mirë, uh, po i mi pak libre po fillon me kopertin. Këtu në kopertin shojmë që janë të portretizuar disa menjë. Po, S Atëherë, së pare, duhet ti përshëndesim ilustratoret e këti libret, që janë Ortina Hoxha dhe Elvira Thaci, që kanë bërë me të vërtet një fund të mrekullushme në lidhje me ilustrimin, faqosjen dhe dizajnin e libret. Menjët janë një prej simboleve në kategorin e kafshëve, ose simbolikës e kafshëve në interpretimin e andrave. Edhe në fakt, vajzat mua dhe bjeshkës në kanë dhënë 2-3 modele për të zxedhur për këpërtinën e libret. Edhe unë isha e fiksuar pas menjëve kur në fakt të tjerët ishën pakëz nështëa uh, më hezituës, përshka këse miu nuk është ndonjë simbol që ka një, një thirje shumë pozitive në lidhje me të. Edhe ne, ne kishëm një opcion tjetër që ishte zogu, pas ta ishte gjarëpre. Unë i zodha minjët, se interpretimi i minjëve në, në modelin tradicional, ka të bëj me brengën, edhe ka të bëj me humbjen, dhe të thëtë është të, dishka që të, të pezmaton, ose të ngarkon. Uh -huh. uh, dhe, Si pas mëndimit tim, pa egzistu ajmiju branda neve, që gjithmonë në nëthratë të bëjmë pytje në lidhje me vetën edhe me të tjerët edhe me brenga tona, tërë nuk egzistojnë as gjithja e konfliktet të brandë dhe asë ati të jashtëm. Pra ndaj, është pikrisht simboli i menjive që në kulturën shqiptare i bën njerëzit të reflektojnë në lidhje me, me konfliktet e tyre të brendshme dhe konfliktet që shpalosën pas edhe me të tjerët. është dhe në gjuhën angleze, një kosisht dhe në gjuhën shqipe për mduhet? Po, po, katalogu është në dy gjuhë. Herë po ledoj shqipë, herë anglesh nuk përdi. Po, po atë të është në dy gjuhë. Po, në dy gjuhë. Dere ke gjyës ma aty, është në gjuhën shqipe dhe mandej përshka kështë ka pasur po interes uh, revistave të tjera që janë, do thot, ndërkomtare, mirë po edhe profesorve, studiusve të tjerë ndërkomtare, para se të bëtohej mm. e të publikohej libre, kemi vendostur që një kopje brenda libre të asjelim në gjohën angleza. Ko gja interesant, kështu besoj që ju ka marrë kohë dhe për me studiu dhe me arrit me i vendosë në këtë libër, për shambull nëse sheni ho ndërqomsht, atë është i kështu po interpretohet, oh. pas taj buka është mirë, është mbarsi dhe kemi mishë i sh shamat me dikë, Ko që e interesanta, është... është um, dhe kja është simbol jetës e gjatë, këto e di e dhe unë. Ndo shta vlenë të cejkët që disa prej simboljeve kanë kuptime të kondër ta, dhe thot vdekja e simbolizon një gjatësin, të qeshësh në andër i bje që do të hithërosh në jetën e përdeqme, apo e kondër edhe dhe kjo ka të bëj me, me një farloj ndërkëmbimi të simboljeve. Më kemi edhe sinë se në metaforek të simboljeve, pra e një farloj pasurije, simboljet janë shumë të pasura në interpretimin e tyre. Uh -huh. um, edhe si të tila ka një rëndësi antropologjike dhe të tëja, sepse um, më lejonit të të cek, ndoshta shumë rëndësishme të cekët, para se të spjegojnë më shumë simbolet, kjo skem e, e prezentimit e interpretimit të simboleve, si pas studimit tonë që ledzuesit mund të gjenjën fare në fillim, ka e hon antike. Pra një kemi gjetur modelet të njëjt, ta shambull në Egjiptin para Helen, që plot simbolet spjegohen në mënyrë kretësisht të njëjt, shambull... Um, simboli i të poshtëzës, kur është e vetën o andër të lundru të poshtë, ose të ecë të poshtë, është në brapështemi punve që është një farë pështatje metaforike e, e spjegimit të së ardhëmës. Ose shambull në greqinë antike, ku Artemidori, një prej filozofve të lash, kam bledhur andra gjithandej, um, gjithashtu simbolika kafshëve sim, uh, është mbizotruse në libren e ti, edhe gjemë fare bukur të prezente edhe në kulturën shqiptare. Pra uh, një rëndësi tjetër e libret në këtë aspekt do ishte ajo që jehona e këti modeli të interpretimit është antike, do të të këto praktika, kjo skem është bërë shumë e shumë më mati se sa oh. që mund të paramendojmë edhe rjedhemisht mund të ashohem një përvisim të lejt në atë logika edhe në atë faktin se se njerëzit kanë menduar me vetë vetën edhe kanë pasur një sens të vetë vetës mm -hmm. prej interpretimit të andrave. Pasaj ka kalu nga përvoja atyret në shumë e sh shumë të tjera, po uh, gjatë hullumtimit keni taku moshat të ndryshme, uh, njerës të ndryshme që janë të fokusu, mëse që ju interesojnë, janë kërështuar për interpretimin e ndrave? Po, definitivisht një gjë që ishte përbashkët të këpëthuaj se të gjithë respondentët tonë ka qenë fakti që të gjithë të kanë një mardhënje të caktuar me andrat e tyre. Mirë po e që farblen të cekët është që njerëzit të cilët abonohen në këtë model tradicional të dokumentuar në këtë liber, zakonisht i në generatave më të vjetra Aha. edhe që ne si pas studimi tonë i kemi quajtor rëndom um, generata të Kosovës e para luftës, sepse pas luftës Kosova ndryshon rënjësesht edhe <laughs> dhe ndryshojnë edhe andrat, gjësësimit, po ndryshojnë edhe mënyra se se njerëzit i përjetojnë andrat, oh. sepse pas taj kemi një hapje ndaj psikoanalizës, shkencëtarve të ndryshëm në psikoanalitik, Freud, Jungu e shumë të tjerë që kanë interpretime krecës në ndryshme edhe i, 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 i vënd theksin një rëndësie komplet të ndryshme interpretimit të andrave, që nuk shkon uh, në lidhje me atë intervetimit të së ardhëmës, por me shqyrtimin e të kaluarës, fëmërisë të hershme dhe traumave që ndodhin brendanisht që oh. uh, zakonisht shfaqen në andra. Um, pra kemi një ndryshim në mënyrën se si interpretohet andrat tek të uh, generatat më të reja, mirë po në gjithë se si të cekë që edhe këto generata e kanë uh, një kujtes të gjyshërve të tyre, të prenderve të tyre, tek interpretojnë ondra uh, dhe të thotë si pas këti modeli tradicional. Êshtë fakt që gjithë mund të arshojmë dhe një ondër, dhe provojmë me thirë dikën dhe matë vjetër në familje me pytë se që ka dhe me thonë, zakonisht jemi ma kureshtuar, kur kemi uh, do një moment ma të rëndësishëm uh, një jetën tonë dhe mendojmë që mundet me u lidhë me diqka të tilë. Uh, mirë, uh, shumë kureshtuar, ku mundën me gjithë këtë liber? Atëherë, uh, duhet kërkoj një këto, në këto momente nuk e kemi endi një, një përgjigje shumë të qartë, sepse um, duhet të cekim që këj projekt është, është financuar, ose është mundsuar nga Cultural Heritage Without Borders Kosova, që gjdo vite hapë një platformë për trashëgimin kulturore, edhe që mbështet projekte të cilat hyjnë në këtë vine trashegimis kulturore, apo si që është këj që më shumë ka të bëjmë me trashegimin shpirtërore. Mm -hmm. um, Pra ndaj edhe tirajë në fillim ka qenë më i vogël, mirë po një befasti shumë e këndshme për neve ka qenë që kërkesa e njerëzve me njëherë pas promovimit ka qenë e madhe, me njëherë shme njerëzit nashkruajnë gjithë kohës në lidhje matës se ku mund t'a gjenë libren. Pra ndaj po besoj që brenda këtyre dhe do të qartësohët edhe se ku mund të gjenë dhe libri edhe ku le dhuesit mund t'a gjenë atë edhe tjetë më i qasë shumë për publikon që ka shpoasur interes. Ndo shta keni menduar dhe në platforma online të alansoni, apo do tjetë vetëm kështo fizike? Një harë për një harë, edhe pse në verzioni digital, kemi menduar që, edhe si që e cike para interviste, se po mjenë mirë që të pëlqeje dhe formati. Formati i librit të shtetë për i lezatë shumë, sepse se taman e ka formën e një katalogu, edhe ndjesia dhe eksperienca që të vjenë me shfletimin e katalogut është shtë po aqe rëndësishme sa edhe shqyrtimi, apo ledzimi, analizës antropologike, etnografike apo psikanalitike. Prandaj, kemi cilësu që në fillim është të rëndësishme që një numëri ledzuzve ta ketë ekskluzivisht në dorë për se të përhapet edhe në mënyrë digitale. Ata që e kanë ledzu, qështë e kanë komentu? A e kanë tash varët prej perspektive, sepse po. studiues antropologik, mm -hmm. e, sigurisht të shohen me një sykri kjetër për atë se ka një rëndësi antropologjike që vetë se e cekëm. Ndërsa të tjerë që vinë nga disiplinat të tjera, zakonisht të shuhen ma të që, a, po, andrat më lojnë shumë për shtypje dhe për po du me po asë që ka përshkru në, në katalog. Mm -hmm. Pra, interesi është i gjithë hershëm edhe gjithë andej përshka se një një mënyr apo tjetërën pa marë parasysh për që farë vjen, e, apo që profesioni vjen, njerëzit duke që po e ka një raport personal me ondrat. Mm. Edhe kjo është e vlefshme edhe për një shqyrtim të më të tjashëm. Mirë gjatë këti studimi që e keni bozë bashku me bjesh gurin, keni po që ondrat, keni mujtë me bundo një dalim mes të ondrave që i shofim na, ose që interpretojnë faktikisht na, në krasim me të tjere që shi komentojnë dhe interpretojnë. Me vendet të tjera, në me popu tjera. Me ka dalim të interpretimit, ose të përshkrimit të figurave, apo dhe ka fshve që i shohim? Sepse vi që cekëm falë, disa vrej po. uh, dalimeve dhe që farë mendojt të tjere. Po. Atëherë, um, edhe njëherë, pra uh... Shumë aspektet të këti modeli tradicional janë bjetoja që nga antikitetet, në basa edhe më herët për aqë sa ne mund të dim. Um, Natyrisht se fokusi i onë me që ka qenë Kosova, um, edhe zakonisht këtu studime bëhen edhe në mënyrë komparative apo krahasuse, nuk është që kemi gjetur simbole që janë të për afer të anë lidhja me spjegimin, sepse duhet të uh, cekët që uh, me qenë se është model tradicional i interpretimit, kjo do të të që vjen nga aspekte kulturore tradicionale. Pro a mund të shohim që jeta baretore, jeta në fshat, jeta në cilën dhe thët mbajtja egzistencës është varur nga kafshët, nga bimet e kretë, këto shumë vjen shumë buku në shprejhe, sepse simbolika është e kafshëve, mështë shumë të imbizotran e flogve, dhe thët gjithë shka që lidhët me, me jetën e përveqme. Ndërka që shumë kulturat të tjera kanë interpretimet të tyre në lidhje me andrat, mirë po ato dalojnë në bas të kulturës. Po. Që fa të cekët ës ajo shqiptare, andrate kanë funksionin e um, parashikimit të së ardhëmës. Dhe kjo është një, një është një rëndësi e veçantë, përshka këse zakonisht në kulturat të tila, o vinë si vizione. Pra nuk përjetohen si um, procese kognitive në të cilat, do uh, dhe thot, uh, kryefjale e kuatruri me ato hormonet edhe me proceset e veta biokimike, mirë po është dishka që vije prej nga lartë, uh, edhe si e til e përmboa një mesasht të caktuar. Ndërka që uh, egziston një nën kuptim që në kultura më përëndimore, andra përjet, mund të përjetot edhe më ndryshe, ajo si që thashtë si pas psikoanalizës që është në fakt ka të bëj me diska të branshme që pëndodhe është një far kodimi ose një far loj tretje informatës në jetën e përdeqme gjatë ndrimit. Mirë Zira, falimderit shumë shumë që ishit në studion, do atë shumë informacione rrëth këti katalogu shumë të rëndësishëm për neve, pra katalogu të andrave. Besoj që shumë shpejt do të informoni edhe qëtëtarët e vendit se ku mundën me gjithë dhe kush mund të ketë, pra këtë katalog të interpretimit me ilustrime në gjuën Shqipe dhe po ashtu edhe në gjuën Angleze. Ju dëshroj shumë fat dhe njëherë juroj për këtë liber dhe për këtë mbushit të bëshloko që praktisuar në antropologjin kosovare. Shumë falim në direkton, falim në direkton dhe njëherë për platformën që me e përni mua edhe gjithë tjerve për të shpalosur studimet e tyre antropologjike, sepse antropologjia i mungën Kosovës, duhet kejtë më shumë antropologjinë në vend. Êshtë kratësi e jona, fa shumë falim në direkton dhe njëherë. Falim në Mirë, është të kohë